Po kur burri ka dikë tjetër, çfarë duhet bësh? O të durosh, ose ndahesh, nëse nuk gjen zgjidhje, ke drejt me islam, që se burri ka tjetër me kuptimin e dashnores, ama nëse burri ka tjetër me kuptimin e gruas tjetër, që është martu, martesë legjitime, e ligjëruar, e licencuar, etj, atëherë bëj sabër, ama nëse ka dashnore me kuptimin, pra, atëherë ti mundohu ta zgjidhësh në formën më të mirë, duke folë me prindrit e tij, duke folë me prindrit e tu, duke futur dhe tjerë aktorë në lojë që të zgjidhet kjo lloj problematike, e nëse burri nuk heq dorë, atëherë ty të lejohet me islam, me fe, të divorcohesh prej tij ose të durosh.